Qeveria shqiptare nuk ka bërë asnjë përparim të dukshëm drejt pengimit të pastrimit të parave dhe krimeve financiare gjatë vitit 2020. Bëhet e ditur në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për pastrimin e parave. Sipas raportit, Shqipëria mbetet e ndjeshme në këtë pikë për shkak të korrupsionit, krimit të organizuar dhe institucioneve të dobta ligjore dhe qeveritare. Në ekonomi qarkullojnë shuma të mëdha parash kesh dhe sektor informal. Ka flukse të konsiderueshme parash nga jashtë në formën e remitancave dhe investimeve të ndryshme. Krimet kryesore të gjenerimit të ardhurave në Shqipëri përfshin trafikimin e drogës, evazionin fiskal dhe kontrabandën. Organizatat kriminale shqiptare kanë lidhje me rrjetet që veprojnë në Europë dhe Amerikën e Jugut, thuhet në raport. Shqipëria regjistroi disa përparime me zbatimin e ligjit antimafia, duke përfshirë konfiskimin e pasurive të disa personave. Reformat e vazhdueshme gjyqësore, vetingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe krimi i njësive të shumta policore të specializuara kanë përmirësuar perspektivat e Shqipërisë për adresimin e pastrimit të parave. Megjithatë, këto përpjekje pengohen nga sfidat e kapacitetit në institucionet e drejtësisë të krijuara së fundmi dhe nga korrupsioni i përhapur që minon sundimin e ligjit. Trafikimi i narkotikëve dhe aktivitetet e tjera të krimit të organizuar janë burimet kryesore të pastrimit të parave. Afërsia e Shqipërisë me Europën Perëndimore dhe prania e krimit të organizuar shqiptar në Europën Perëndimore dhe Amerikën e Jugut rrisin dobësitë në vend. Investimet në pasuri të paluajtshme dhe projektet e zhvillimit të biznesit janë ndër metodat më të përhapura të pastrimit të ardhurave të palishme. Bëhet e ditur në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit.